Suksesi, si pas pikpamjes teme, është aftësia personale që me përcaktu ti jetën tonë nëse qka ki me bo dhe qka do me bo. Pra, ti si person, kemi caktu oraret tua, veprimit, kohës tonë, dhe qka ki me ndërmarë dhe qka s'ki me ndërmarë. Gjitha tjerat cilën rreth këtij procesi, si shëndeti, si paraja, si raportet ndërnjerëzore, gjitha cilën rreth këtij koncepti suksesit. Pra, është që ti të përcaktosh veprimet tua dhe ke lirinë tonë. Por jo të gjithë kanë lirinë personale. Ndiku, vazhdimisht është për shkak se jemi një shoqëri që ndikon, ndoshta ti ndërton një karrierë sipas teje dhe del një shok, një mik, motra, gruaja, vllau, fol diçka dhe ndikon me aty për aty. Ndoshta ky ndikim në disa raste, në disa rrugëtime na ndihmon, por shpesh ndodh që edhe e kemi pa që kemi gabu, që kemi dëgju dikën. Këto raportet me tjert, janë raportet që rrjedhin nga mendja jonë. Nga bindjet që i kemi ndaj tyne. Por, një person që e ngrit vedijen mbi gjitha fenomene shoqënore, edhe anën financiare e ka në kontroll ai që e përcakton, shumë janë parancishme opinionet e tjerve, fjalët e tjerve, janë shumë përkoshme. Rreziki më i madh është i varësisë. Kur një ti i varën për dikuj tjetër, fjala tina ka shumë peshë, i punëdhënësi. Ose nëse gruja, ose burri, është i vetëm person familje që punën, ajo është rrezik i madh. Ndërsa, kur ti, me angazhimin tënë, ke ndërtu mirëqenjen tënde, nuk kam rëndësi shumë a mu. Ai plotëson nevojat elementare, po, ti je i lirë, ti je i pavarur. Do të kapaciteti yt është atëherë i pa kufishëm. Sepse nuk ka kush që ta dikton ty se ti kemi fitu 100, 200, 500, 1000, 5000, kukush. Ti e përcakton vetë, në bazë të angazhimit që e bën, qështë ti e përcakton edhe e dëshiran.